Jemi mësuar që këto pamje t'i shikojmë në sinën e dimrit, por ja që ndodh që edhe në verë rrugët e Shkodrës të notojnë në ujë. Kanë mjaftuar vetëm disa milimetra shi gjatë natës që rruga Franc Baron Opça të mbulohet nga pellgjet e ujit, duke u bërë e pakalueshme për qytetarët. E ndodhur fare pranë qendrës së qytetit, në krah të kafes së madhe, segmenti po shkon gjithnjë drejt amortizimit total, ndërkohë qytetarët gjithë këtë situatë ja faturojnë pa përgjithshmërisë së bashkisë Shkodër. Kja rruga shumë keqiere. Bashkia nuk e të marrë me asgjë. Qam i këllazhë në spak, qam i këndë. Për katësh, për kësht, herë, Shkodra duhet mi vumë më nësë këtë. Se Shkodra ka met në vitin 90, me mentalitetin që ka. Këta, drejtusat. Gjene rruat e një pa komunista, shta zbojnë gja. I kja rrugë i ka met sa liberisë. Po shtru, këta se kanë shtrua si metë rrugë. Murzu me ranuj. Ka shumë shtirë, a gjënaf. 500 metër rrugë mos me ishtrua, duhet me marqizmet për me kalua. Hate se të rritë zhunë, për plesë. Jashtë, hate dalin, o, bura, ka jep një votën se i bajnë. Hasë kërkun s'duken ma, ma si marrin votën, i fusin gjepa. Ndërhyrja në këtë rrugë është bërë me qëllim për ta kthyer atë në një pedonale, por që prej një viti nga ndërhyrja e firmës kontraktuese e cila ka prishur asfaltin ekzistues, gjithçka që të servire në këtë aks, që është edhe hyrje e drejtorisë së Institutit të Sigurimeve Shoqërore, janë gropat e mëdha me baltë të pakalueshme, sidomos për të moshuarit.